Sara Hoxha dhe Letri Vule prej muashja në qender të vëmendjes. Shkak është bërë pikërish në rria tyre. Pas i qifti arriti të fiton të të e publik, pas disa vide së bashku dhe një fëmije dhe për këtë qift kanë bëritur në fund. Gjithë u zbuluar kur Sara u shfaqe vetën në përmjene në filmit në kuatër të të ku edhe kishte një rol. Ndonë se vetë bloger jo mundua të bërgë një shtërde si lajmë, shpetu konfirmua nga menageri letrit. Ta shmët të gjitha detajet të qënë të me styrë ka veç një ndarë shumë të letë. Pri Sara po jetojnë jetën me stjarënës dhe Prishtinët. E në fakt një rësue kap se Sara po shpenzon ka shumë konë në Tiran. Bëhet me dje si blogerja ka vendosët të hyurë kësë ekranit. Pas eksperiencës saj si aktore, ta shme Sara kërkon një post në ekranin shqiptarë si moderatore. Nga jo që kemi mundur të mësoj mish partnerë e ledit, po me ndonë pjesë një formasi moderatore. Duke i qenë se Kosova është një kapitullin bjullur për të, tradative dhe bizetet janë shvenosur në Tiran. Me gjitha të dhe dhejnë tani vërshjese të jabim detaje nëse për i të, të finalizohen për sezonin e rinë në janarë. Influencuese e Sara Hoxha ishte ndër pjesë marësit në premierin e filmit PSRIO, ku Bora Zemani dhe Donald Vesha janë protagonist kërësor. Tek se përparkalon të në tapetin e ku e ju nuk ishë përtoja pjytjeve pikante të moderatorit Donald Do Sharka, i cilë e pjytje Sarko për mardherin me ishë partnerin saj këngëtarin e njërë letri Huvula. Kur do të dili me një ragim ti dhe letri për situatën tuaj, pjytje Ronaldo? Unë dhe letri do të bëjmë një ragim publik për situatën tonë kur ti jemi gati. Do të themi që farë ne që ju të dini, o shpra duke mos të më shumë dhe taj e e tyre. Media dhe Kosovë flasin pikërisht se ka qenë lidhur ai që është nga Sara.